Akoma nuk janë shuar flakët e akoma del tymi tek bizneset e djegura të tregut të ish-uzinës Dinamo. Janë pothuajse mbi 100 biznese e magazina të cilat strehonin mallrat e më shumë se 100 të tjerave, të cilët janë djegur, janë shkrumbuar. Pronarët e këtyre bizneseve, kryesisht biznese familjare, të cilët kanë vendosur në biznesin e tyre jetën, punën, djersën, gjakun e shumë familjeve që jetojnë me të ardhurat e këtyre bizneseve, edhe sot ndërkohë që flasin nuk e kanë akoma një bilanc të qartë. Shumë prej këtyre pronarëve më thonë që mallrat e tyre të magazinuara këtu ishin me vlerë 300-400 mijë euro, deri në disa prej të cilave shkon 1 milion euro. Biznese të cilat nuk kanë dëgjuar akoma asnjë përfaqësues të shtetit, askush nuk ka ardhur t'i pyes për vlerën e mallit, askush nuk ka ardhur t'i pyes për punonjësit, askush nuk ka ardhur t'i pyes se çfarë do ndodh nesër me ato që sot e kanë parë të shkrumbohet të ardhmen e tyre dhe të familjeve të tyre. Është e nevojshme që të merren masat menjëhershme për të krijuar një bilanc të qartë të gjithë këtyre bizneseve. Së dyti, të punonjësve që punojnë atje, dhe qeveria shqiptare duhet patjetër të prezantojë një paketë masash që nis që nga heqja e gjithë taksave doganore për këto biznese që do sjellin produkte të tjera të ngjashme, por njëkohësisht dhe për TVSH-n. Biznesi i vogël është shtylla e ekonomisë shqiptare. Ashtu siç kanë hequr taksat për bizneset me pesë yje, ashtu siç kanë dhënë favore fiskale, ashtu siç kanë parë përfitime klientët e qeverisë, këtyre bizneseve i takon që ta ndjejnë dorën e shtetit. E di që është shumë që ta kërkoj, po është minimale, sepse sot kanë mbyllur dyert e tyre, kanë mbyllur të ardhmen e tyre shumë biznese të vogla që deri dje kanë jetuar me këto të ardhura.